Me përmirësimin e kushteve të motit edhe në Lezhë duket më e qetë situata e shkaktuar nga reshjet e ditëve të fundit. Janë 880 hektar tokë bujqësore të përmbytura, 80 hektar në njësinë administrative të Dajcit, Blinishtit dhe 800 hektar në fshatin Torovicë. Nuk ka më shtëpi të përmbytura, por ka prezencë uji në oborrët e 4 banesave në fshatin Kakarriq. Rruga që lidh fshatin Blinisht superstrad është bërë e kalueshme plotësisht. Rruga që lidh fshatin Malecaj me Torovicën të kësaj njësie është e kalueshme me vështirësi. Hidrovorët po punojnë me kapacitet të plot dhe pa ndërprerje. Konkretisht në Droj, Shlinca, Tali, Shullshëngjin, Grykzez, Gocaj, nivelet e ujit janë nën kuotat kritike dhe hidrovori Baldreni të rreth minus 1.2 meter. Lumi Drin është në kuotën plus 0.8 meter. Nga 0.2 meter, kuot kritike, pra kemi rënje me 20 cm, që nga raportimet e kaluara. Lumi Gjadër ka rënë paka shumë në kuota normale, duke u larguar pikës kritike.